Territori shqiptar për datën 5 maj 2025 do të ndikohet nga kushte atmosferike të qëndrueshme, me mot kryesisht të kthjellët dhe temperatura të larta për periudhën. Pritem vranësira të pakta në zonat malore gjatë orëve të pasdites. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 13 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale pritet të arrijë deri në 28 gradë Celsius. Në zonat e ulta perëndimore, era do të fryjë lehtë deri mesatare nga drejtimi verilindor me shpejtësi 4 deri 9 metër për sekond, ndërsa në zonat bregdetare mund të arrijë deri në 12 metër për sekond. Deti parashikohet me dallgëzim të ulët 2 deri në 3 ballë. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa nga qytetet kryesore të Shqipërisë do të jenë si më poshtë. Shkodër 15 deri në 28 gradë Celsius. Kukës 14 deri në 26 gradë. Peshkopi 13 deri në 25 gradë Celsius. Tiranë 16 deri në 28 gradë. Durrës 17 deri në 27 gradë. Kavaj 16 deri në 26 gradë. Elbasan 15 deri në 27 gradë Celsius. Berat 15 deri në 28 gradë. Korç 13 deri në 25 gradë. Vlorë 17 deri në 26 gradë Celsius. Gjirokastër 16 deri në 27 gradë. Sarand 17 deri në 26 gradë Celsius.